Dua të kaloj në një temë, nëse ke diçka për të shtuar për këtë, se do kaloj në temë tjetër. Kam një interes veçantë për të folur mbi çështjet e marrëdhënieve midis këtyre institucioneve të akuzës dhe drejtësisë me median, po? E cila në fakt bart një trashëgimi të kulturës së sekretit, që në fakt duhet shpërbër, duhet shmontuar, dhe e dyta, për fat keq ne konstatojmë të përvijuar një inerci të qartë. Pra, këto institucione ende ngulin këmbë në kulturën e sekretit, nuk dalin dhe ja plotësisht të drejtë zotit Qafoku me analizën e ti, nuk dalin për të kërkuar aleancë të shtuar me publikun, në një kohë kur, paradoksalisht, ankesa është që kemi shumë presion, por ne nuk tutemi, pra nuk friksohemi. Dhe aleanca me publikun kërkohet o përmes komunikimit të drejtë për drejtë, dhe sot ka mjete dhe platforma shumë të larmishme për të komunikuar në mënyrë direkte me publikun, dhe e dyta, përmes medias që është, do të thosha, aleati i vetëm i SPAK-ut ka qenë, është dhe do tjetë aleati i vetëm i kësaj strukture e cila sulmon ose është e dizenjuar të godas në nivellet lartat për shtetit politik. Apo dhe të krimit organizuar që nuk duhet neglizhuar, por nga mjetet kriminale dhe fuqisë financiare që ka sot në dispozicion. Që do të thot, pamundësia për të kuptuar marrëdhënien strategjike, media gjyqësor, apo prokurori gjyqësor, unë mendoj që i ngarkon me përgjegjësi drejtuesit e këtyre institucioneve. Këshilli i lartë i prokurorisë, vetë prokuroria e përgjithshme në dinin time kanë kaluar përpara disa muajsh një vendim të rëndësishëm se si duhet organizuar marrëdhënia me median. Pra, është kjo një marrëdhënie e cila përveç se strategjike duhet të garantojë arritjen e rezultatit. Pra, duhet të jetë eficiente për të garantuar arritjen çfarë? Të avancimit të akuzës publike, të dërgimit para gjyqit të atyre që akuzohen për veprat caktuara penale. Po ashtu, në fletoren zyrtare 182 për para disa ditësh në datën 12, është botuar guida, pra udhëzusi i posaçëm media gjyqësori i KLG-s dhe i gjykatave si me media, pra, kuptoj. Në mënyrë të atil që të mundet që transparenca të na ndihmojë të krijojmë një sinergji dhe të shtojmë forcat e njëri tjetrit. Për fat të keq, unë përfitoj nga kjo hapësirë shumë e vyer për ta theksuar nevojën që duhet punohet në mënyrë të vazhdueshme nga këto organe, pra gjykata dhe prokuroria, sot ende janë të zhytura në kulturën institucionale të sekretit. Duhet të dalin nga kjo kulturë një orë më parë, nëse duan vërtet të përmbushin misionin e madh publik, misionin ligjor dhe të shërbejnë interesit madh publik. Po, por dhe media në disa raste duhet të ndalet se bëri gjykatësin e prokurorisë. Media nuk ka nevojë të lihet të fantazojë sakoqë që medias mund të jepet informacion cilësor. Informacionin cilësor mungon, asgjë nuk e pengon qoftë SPAK-un, qoftë prokurorin e përgjithshëm, të jetë në komunikim të vazhdueshëm, qoftë mbi rezultate statistikore, qoftë mbi çështje të marrëdhënies që krijohen me palë të tjera si kuvendi, qeveria apo i zyrtar të qeverisë, të kërkojë kuptim të thelluar nga ana e gazetarëve mbi disa procese që kanë interes publik. Çfarë bën gazetari, çfarë bëjmë ne të gjithë sot? Ne artikulojmë, pra japim zë interesit publik. Nëse nuk do të ishte kjo premisë, puna jo nuk do të quhej, do kishte nevojë. Të shoh që je duke reaguar, nuk je dakord me ndonjë gjë? Jo, do ishte shumë e dëshirueshme kjo që thot zoti Shema, por duhet të jemi realist. Sot për sot janë 702 dosje në hetim, me mbi 600 veta të hetuar. Ata janë vetëm 60 hetues të PKH-s, me 18 prokurorë. I bie që të kemë 25-50 dosje për prokurorë. Ku do të qenë koha në ata në hetime të gjëjmë media, të bashkunojmë me media, të zbartin përgjime, të shikojmë ligje, të bëjmë veprime proaktive. Pra, jo për debat, zoti Lita, por ne kemi qenë këtu në këto studio për të komentuar për shembull fjala vjen situatën e nxehtë të krimeve zgjedhore. Ne dimë që në kohë zgjedhore në vitin 2021 pati 294 kallëzime. Vetë SPAK-u mori 140 kallëzime, regjistroi 45 procedime penale. Mendoni ju që është e vështirë, tashmë që kanë kaluar 2 vite, koha që përfundojnë dhe hetimet, që një në punës dhe SPAK-u ka burimet mjaftueshme për ta bërë këtë analizë, të dalë të komunikojë me publikun. Sa nga totali i çështjeve të kallëzuara që u regjistruan si procedime penale, morën zgjidhje, pra u hetuan dhe u dërguan në gjykatë dhe sa të tjera u pushuan rrugës. Unë po flas për këtë lloj informacioni. Kjo çimenton besimin e publikut, sepse për nga vetë natyra jam dakord me ju. Prokuroria punon në sekret, punon ashtu në hije derisa del, po themi, një produkt nga një kohë maturimi i gjatë, sepse sigurisht nuk dëshirojmë të biejmë në qafë të drejtave të individëve duke artikuluar akuza pa bazë karshityre. Por mendoj që në finale, kur kalojnë këto kohrat sensitive, një vit
publiku duhet ta di për shkakun që afati procedural për hetimin e një dosje të caktuar nga SPAK-u është 6 muaj, vetëm 6 muaj. Nuk është me vite, me vite, me vite. Për çfarë pse ka humbur gradualisht besimi tek gjykata dhe sot që është bërë reforma në drejtësi? Pikërisht për shkak se hyn një dosje në gjykatë dhe nuk del më që aty. Pra, thënë të gjitha këto, ky lloj komunikimi me publikun duhet të bëhet. Unë nuk mendoj që pasja e shumë ngarkese është alibi për të mos komunikuar me publikun. Publiku është taksapagues që mban në punë me paratë veta prokurorët e SPAK-ut, zëdhënësat e SPAK-ut në punësin e marrëdhënies me publikun dhe me median, pra janë një kategori dhe një kubaturë gjithë e mirë strukturuar për të ndërtuar këtë proces dhe mendoj më së shumti që ka nevojë SPAK-u ka nevojë të ketë aleancë të çelnikosur me publikun dhe SPAK-u ka nevojë që të ketë marrëdhënie të kalibruara me median. Jemi të treja palët shumë të interesuara për drejtësi. Doni t'ju a them kush nuk kanë palët pra që janë të, po sigurisht politika krim organizuar, sa i takon SPAK-ut. Këta janë mesazhin. Këta janë grupet target punës së SPAK-ut. Këta besoj që nuk janë të interesuar që SPAK-u performojë. Ja, jam i mundsa ndaj politikës, edhe komenteve që bëhen. Pra, ai politikës ja dha mesazhin, nuk është si pati ndonjëherë në një mesazh kundër medias. Që them diçka që nuk pata mundësi t'ua them dhe e them me një fjali të vetme. Unë nuk hy ndër optimistët, pra nuk i bashkohem optimizmit të zotit Dumani që ai me 13 apo 20 prokuror do të arrijë në këtë luftë të pabarabartë me pushtetin politik të dalë triumfator. Në luftë kanë rëndësi numrat, në luftë kanë rëndësi aleatët, në luftë nuk ka rëndësi vetbesimi apo vetvendosja e dikujt. Që do thotë, ai është i pakët në numra, barimi barazisë palëve se ka një parim të famshëm në procesin penal. Zoti Qafoku mund të mirë kuptoj në këtë pikë, është parimi barazisë palëve. Domethënë, që të ketë drejtësi, palëve ju duhet garantuar që jenë të barabarta para gjykimit, para drejtësisë. SPAK-u dhe politika, SPAK-u dhe krimi organizuar janë në pozita krejtësisht të pabarabarta. Krimi është shumë i fuqishëm, politika është shumë e fuqishme. SPAK-u është i pak në numër. Që do të thotë që SPAK-u nuk ka përveç se të arrimendoj pozicionin e vet, të kërkoj aleancë të shtuar me median, aleancë të shtuar me publikun. Dhe kjo arrihet përmes komunikimit, nuk ka magji në këtë histori. Gap sondazhet që janë bërë edhe në Euronews duket që mbështetjen publikut e kap, qytetarëve e kap përqindjen më të madhe. Tani unë se kuptoj si mund ta mbështesim më shumë se kaq publiku, çfarë publiku? Mbështetja e qytetarëve është, por duke marrë shkas nga mënyra se si në disa raste është vendosur brenda një margjine të diskutueshme, pra brenda një modeli të diskutueshëm komunikimi me median, unë mendoj që këtu ka vend për të korrektuar diçka. Jam absolutisht dakord edhe me kërkesën që pikërisht për të avancuar besimin, se shikoni, besimi i publikut jepet dhe ka statistika sociologjike për këtë punë. Në vitin e parë të çdo institucioni të ri, besimi i publikut është shumë i lartë. Pastaj fillon edhe në vitin e dytë fillon dhe bie, që do të thotë që nuk mund të hidhet bast tek një fotografi çasti, duhet punuar çdo ditë që besimi të shtohet dhe jo të paksohet. Okej, se dua të kaloj tek tema tjetër, në 15:30 është njoftuar të paktën një dalje nga ana e e gjykatë, do thoje diçka Alita, më fal, vetëm shkurt, të lutem se duhet kaloj te tema tjetër, nëse mundesh. Po. SPAK, aleancën, para se ta ketë me median dhe me publikun, duhet ta ketë me prokuritë e rrethëve, sepse ka një overload dosjesh që i kalon nga prokuritë e rrethëve drejt SPAK-ut, derisa të gjendet kompetenca e asaj dosjes, derisa të shikohet lënda, ka shumë ngarkesë që i vijnë nga rrethët. Pra, prokuritë e rrethëve duhet të rriten në performancë, të përfunojë më mirë, të paktën si ajo e Elbasanit që ka një rritje të përgjithësisë, sepse prokuritë të tjera të rrethëve janë inaktive dhe bëjnë një punë rutinore duke e quar nga ngarkesën në SPAK dhe normalisht kur ti e mbush SPAK-un me dosje, dikush duhet i lecojë ato materiale dhe kjo merr kohë fizike. Pra duhet të ketë një aleancë në sistemin e drejtësisë që të shpërndahet dhe pak ngarkesat. Okej, mirë.